Ju parashtroni pyetje. Ju... Derisa këto ditë kryetarin e largim Muharrem Sfarça pritet ta dorëzoj mandatin e të parit të komunës së Ferizajt, ai sot ka publikuar raportin financiar për këtë vit. Sfarça tha se borxhi i komunës ndaj operatorëve të kontraktuar kap vlerën mbi 1 milion e 400.000 euro. Sipas tij, komuna ka arritur të shpenzoj paran publike deri në 95% pa ndonjë rrezik që mund të ketë suficit. Deri me datën 30/10 ne kemi të raportuar edhe zvoglimet e borxheve, që realisht gjerë më sot kemi një borxh të komunës ndaj operatorëve ekonomik në të gjitha kategori buxhetore në shumën prej 1.491.159,03 €, që ndarë në investime kapitale në nënkuptën për 758.927,17 €, tek subvencionet 4.250 € tek komunalit 116.740,01 € dhe tek mollat e shërbimet 611.241,85 €. Kjo është gjendja zyrtare sipas borxheve. Borxhet komunësi që mund të jenë në rritje për shkak të një numri të faturave të cilat akoma nuk janë deklaruar, sepse komuna nuk ka asnjë instrument tjetër për përcjelljen e borxheve në raport me operatorët ekonomik përpas në bazë të fakturave të arritura për të cilat paguhet edhe tatimi i vlerës së shtuar. Sfarça tregoi edhe për borxhin që kanë qytetarët ndaj komunës. Tha se krahasuar me vitet e para të qeverisjes së tij, ky borxh ka arritur të zvoglohet. Ndërkaq që sa i takon mjeteve të parktuara, ne kemi bërë një analizë që për 4 vite në bazë të borxheve të qytetarëve ndaj komunës, që kanë qenë ofër 8 milion euro, tash janë zvogluar dhe për 1.168.000 €, do më thonë, kemi një proporcion pozitiv në raport me atë që kemi marrë buxhetin, por që fatkesisht akoma borxhi qytetarëve ndaj komunës së Ferizajt është akoma i madh. Janë të gjitha borxhet, tatimin e prunë, janë qirat, janë taksat e tjera që janë 6.383.000 € të qytetarëve ndaj komunës si mjetet të cilat evidentohen të pa arkëtuara. Mes tjerash, përmes përmbaruesve, këto ditë komunës së Ferizajt nga thesari saj janë marrë mijëra euro nga operatorët ekonomik, të cilve ky pushtet nuk ua ka kryer obligimet financiare. Janë realizuar të drejtat e tyre në dëm të komunës, por që në fakt kanë qenë borxhe të krijuara me paramendim nga komuna, të cilat borxhe janë krijuar përgjatë realizimit të obligimeve të tyre kontraktualin ndaj komunës, qoftë përmes investimeve kapitale, qoftë përmes veprimtarive tjera, dhe këto shquhen eskavatori, për shembull, Lendriti, Froshit Center, Intergraf e tjerë, që realisht kanë përfituar nga komuna dikon 529.067 € deri me datën 6/11/2017. Duke cilësuar në përgjithësi si menaxhim të mirë buxhetin e komunës gjatë këtij mandati, Sfarça tha se ka kursyer paran publike edhe në rastin e shpenzimeve që kryetari ka pasur të drejtë për nevoja elementare gjatë udhëtimeve jashtë Kosovës. Ai tha se nga 2.500 € sa ka qenë limiti mujor për këtë lloj shpenzimi, gjatë 4 viteve ai ka shpenzuar vetëm 3.880 €.